ishte për të rrisët botnorë se ky akt i mblon i plotëson të gjitha kriteret më shuaj si sun terrorist. Nëse shkojmë mi kriteret ndërkombëtare, s'ka konsiderohet sun terrorist. A ka sot sens më këtyj pranë tavlinë e bisedimeve? Shtum, Fidan, po themë në qka une vështrej dhe qka une gjykoj është me e mira për Kosovën. Jo për ditën e sotit, po qka realisht është me e mira për Kosovën. Një Vučići, ne kemi një pjesë të teritorit, ku në veri, ku për 20 ca vjetë nuk ka pas Kosova autoritet. Nuk ka pas, ka pas përpjekje, po autoritet nuk ka pas. Edhe është e natyrshme që ato forca që ne kemi mujtë, ato edhe do të nga dëshprimi edhe marim veprimet e tila. Por ajo që faru në besoj, prioriteti i Kosovës, në këtë fazë është në ne, ne jemi tashtë në veri. Është e vërtet që policia Kosovës ushtron një loj kontroli pëthuajse efektiv në atë pjesë. Pëthuajse, me gjithse ka vështirësi. E dyta, ajo që është të rëndësishme, që mund bërë përshtypje, është abstenimi popullsisë lokale nga politikat avantureske dhe agresioni i Serbisë adet. Kjo duhet të mirëmbohet. Shumë është rëndësi që ne të kemi një qasje korrekte ndaj popullsisë atje. E treta, do të shumë është rëndësi pluralizmi politik që ne ta kemi mendimin e popullsisë serbe atje të inkorporuar në sistemin tonë politik. Dhe e katërt është krijimi i kushteve për normalitet dhe zhvillim ekonomik. Në rast se ne dështojmë në një nga këto qëllimet, ne do të kemi sfida të vazhdueshme. Tjetra, sa i përket dialogut, unë besoj që dialogu nuk është fund në vetvete. Dialogu është mjet për të përmirësuar jetat e njerëzve, dialogu është mjet për integrim evropian, dhe dialogu është mjet për rritjen e bashkëpunimit mes shoqërive, kështu të paktën kur ka fillu dialogu i bashkimit evropian, kështu është nisë. Unë besoj që ne në vazhdimësi, jo me pauzë, por në vazhdimësi duhet ndalim dhe të vendosim pikëpyetje. Që ky dialog tash, a është duke e përmirësu integrimin evropian, apo duke e përkisu? E dyta, a është duke e lehtësu jetën e njerëzve, apo duke e vështirësu? Dhe treta, a është duke shpitek një bashkëpunim më i sinqert mes popujve Ballkanit Perëndimor. Unë i kam më dyshje në disa pika. E dyta, që është rëndësishme, ajo që është evidente, është që ka nevoj për një reset. Reset. Këtë modelimi, pikpamja, dëvarmini presionës, dëvarmini fajsimës, sidomos që kanë arën nga ndërmjetës, duhet të ndalojnë. Do të jetë kusht një riset nga tenison, nga këto presione për më këthy në tolinë bisedime, zotë muja? A du të me pas kusht? Dhe kur du të me pas kusht, Shqiveria? Që po të kauzaj, se nuk është qështje të kushti, qështje është të cilat jetë ndaljet, sa është... A pra ta shtrova si vitja, ka sensë mund me tonë më tavlinë? Po të pysë edhe një detaj. Pse ne jemi në dialog? Unë e besoj që kemi dy aspirata strategike. E parë është që të rritë subjektivitetin ndërkombëtari Kosovës, dhe dytë është që truhet kohezioni brendë shumë dhe integriteti teritoriali Kosovës. A e qëto dy qëllime, mund të ketë dhe qëllime tjera, ansore, po qëto dy isho esenciali. Mbi bazën e këty në dyjave, ne duhet kemi një reset. Unë e dëtoj, dialogu që të mund duhet jetë mekanizëm për bisedime, me palin tjetër, po unë e besoj që duhet ketë një ribalansim, një reset, dhe mbi gjitha, në dritën e ngjarjeve që ndodhen dje, dhe në shkelje me dy kam të pikës 2 të marveshës së Bruxellit, ku respektohet integriteti teritorial, ku asë një rapal nuk e rezikon tjetërën, këto e më parime kyqe, unë besoj që këto e në shkel, në gjashëm si që shkel pika 4, kër është kundështua në tërsimi Kosovës në Këshillën e Evropës, në gjashëm si që shkel marveshës e Bruxellit, kër është kundështua në tërsimi Kosovës në Bashkimin Evropian, dhe Kosova është momente që ta ketë një dialog të hapër, të sinqert, fillimisht me Bashkimin Evropian, edhe me Shtetet Bashkuara të Amerikës, dhe t'ja u komunikoj interesat e saj vitale, cilat janë pritjet. Dhe unë besoj që kjo është bu vazhdimisht, mirë po, në gjarët e ditës e djelë, dhe ato që kemi pa një në vazhdim, gjithaj arsenali ushtarak, që kemi pa, neve në shpin tek një reflektim, duhet a kemi një reflektim të thellë si shoqëri, edhe pastaj kjo nuk duhet bëhet me nguti, mendoj që duhet të bisedojmë, edhe me në nanesh,
Por ajo çfarë unë e di sigurt, është që kushte, jo kushti, po kërkesa numër 1 është që Serbia duhet të jap përgjegjësi për atë ditë se çka ndodhi. Çush duhet të bëjë ka përgjegjësi zoti më. Katësh, Kosova i ka mekanizmat e vet. Po ka bashkia ndërkombëtare. Kosova i ka mekanizmat e vet, edhe bashkia ndërkombëtare ka marrë ca hapa, që mos jemi që të jemi ferë sepse Vulinia është vendosë në sankcione të ndërkombëtare, ajo që ka është të rëndësishme është që mi bazën e konsideratëve kërë është bëa të lista e zez, edhe ku ka hira Dojqiqi, aty ka qenë duke u diskutu dhe Vujqiqi dhe vlajti, më mendoj që ne Kosova duhet të bëjë atë kërkes. Dhe të shumë është të rëndësishme që Vujqiqi edhe Vulini të izolohen nga mbështetja ndërkombëtare, sepse aty këta e fitojnë legitimitetin edhe forcën dhe guzimin që të marrën dhe këso vendime.